një ultimatum, 3 deri në 4 ditë për të vendosur, që besohet paktën deri të mërkurën apo të entën skadon, dhe ka shanse realisht në përfundim të skadimit të këtij ultimatumi apo afati po e quajmë, palët të ritakohen këtë fundjavë në Bruxelles, janë gjasat që të paktën të rikthehen në të njëjtën tryezë. Mendoj që me rëndësi është një herë që pesë qendra kombëtare të merrin një përgjigje pozitive nga ana e dy palëve, sa i përket pranimit të obligimeve që janë përcaktuar nga këto peshëve, njëkohësisht fillimi i zbatimit të atyre obligimeve, pastaj organizimi i takimit mund të jetë edhe pak më larg se sa të flasim më tani javë, sepse e dim që pas ngjarjeve të 24 shtatorit ka një acarim shumë më të madh mes raporteve të dy vendeve, kështu që mund ketë tendenca për me organizuar takim të tillë, po me rëndësi tash është që të merret një përgjigje pozitive edhe nga Serbia, sidomos nga Serbia, që pranon me zbatu obligimet e saj të marrëveshjes së Brukselit, por njëkohësisht edhe nga Kosova që pranon me lëviz të ujtë sa i përket draftimit të asociacionit komunave me shumicë. Po, por Albin Kurti duket sikur prap ka kushte, sepse thot pranon planin e peshës euroamerikane, por duhet të dënohet Serbia. Shikoj, në këtë pikë mendoj që ka të drejtë kryeministri Kurti për shkak se Kosova është sankcionuar nga ana e Bashkimit Evropian vetëm për faktin që nuk po merr veprime për me shtensionuar situatën në veri. Në anën tjetër kemi Serbinë ajo e cila ka organizuar dhe ka financuar dhe ka mbështetur një akt terrorist në Kosovë, pra që është direkt tensionim i situatës atje, pra apo flasim për një akt terrorist. Në anën tjetër Kosova mbeti akoma e sankcionuar, ndërsa Serbia nuk e morë masa ndaj saj. E kuptoj këtë kërkesë të kryeministrit Kurti, por megjithatë, në rast se të ofrohet një mundësi për me zbatu marrëveshjen e Brukselit, që në një farë mënyrë obligohet edhe Serbia ato pjesë të para të marrëveshjes me zbatu që nën kupton njëjën e dokumenteve, pasaportave, gjitha atyre që në një mënyrë nën kupton një njohje faktike të Republikës Kosovës, atëherë mënoj që duhet në vizit të utje dhe nuk duhet të ngulim këmbë vetëm tek masat që duhet merren ndaj Serbisë.